gotë bashkë, t'i gëzohemi pak edhe momenteve të mira dhe sfidave që natyrisht do të na presin në vazhdimësi në vitin 2024. Kush ishte mesazhi, prej kujt ishte mesazhi që ndoshta ishte ndër të parë, apo pak më i papritshëm, me përmbajtje pak më, që arriti të emocionojë dhe të jetë më i dalluar prej tjerë, ndoshta? Normalisht, bapim ka thirrë prej shumë herët, edhe ai ka një urim të përhershëm, kështu që unë jam vajza e parë e familjes, me fjalë më të mira që mundohet prindi me i gjetë për me turu për festën. Po në orën 12 ka qenë urimi i pari tanë, së ndolla pak me shoqet e mia të cilat ndoj shumë gjanat për bashkëta për të shënu orën 12 bashkë me tu. E tana ma uroj kështu dilinjen tonë të për bashkët. Me një urim të ngrohtë, si që dita bëja, jo mam të du shumë edhe të uroj ty shumë, uroj që dyat bashkë me pas jetën më të mirë. Po përgjithsisht edhe shumë meq e mi kesha gjithandej, cilat në këto raste të përmbushin edhe të shojnë që sa e pasun je, kur për rëte e ke aq vajza dhe djem e meq e mi kesha të mira. Për mua shumë inkuraju se lëron që shumë vajza të reja, të cilat i kam në shoqërin time, në mesin tim, vazhdojmë të kenë atë të silin, atë ngërësine për hershme. Unë jam e bekune kur dikush sa do pak mundohet që të më thotë që ka gjithë një frëmzim diku në rrugtimin tim politike, që i kam shërby dikujt se si duhet me u angazhu. Unë e di që ka plët gratë tjera cilat gjithë dhe ditë edhe mu motivojnë, o kur njeri gjenë pak frëmzim në këtë angazhimin tonë, sa do që politika është të ngrysun, ta mbush pak zemrën me përkushtje, ma shtu si që vlerësot edhe puna ju, ju e dini vetë, një fjallë e mirë sa shumë e rëndësishmë është. Dhe kujdesëm shumë, ju them edhe gjitha atyre që po në ndjekin që ka një herë mendojmë që është e mjaftushme që tjetë akon dikë dhe uron, po një shkrim, një urim dhe të të shumë për njerës cilët ka nevoj për me unit për mbushun dhe i frimzom në dhe më shumë me ba punën e tyre dhe me qenë edhe më aktiv. Ne dim që pra kushenje e blirëtën për nga afer, e dim që, për atë preja saj, që ka ti tregon, dim që shëqëria jute është shpërndar për nga fushat të ndryshme, nga politika, nga arti, të profileve krejtësisht tjera, të moshave besa dhe krejtësisht tjera, shpesher ndodhë që blirëtën mund të ashojmë edhe në mesin e komplet 20 vjeqareve, kjo sepse edhe ti dukesh edhe ashtu, këto puna e numrave dhe moshës. Dihem, se nuk është shoku më i mirë në politikë që ka Blerta? Unë kam pas një miket të ma dhe një zonjë, një zonjë Justina Pula, një kodë gjatë. Për mu ka qenë një gru që më ka frimzu, e para në angazhimin e saj si një nanë dhe kryre familjare, si një zonjë që aktualisht është akademike, por gjithmonë më ka frimzu me qasjen e saj dhe e mundu të mësoj shumë për i qasjes saj në raportet ndër njërzore. Justina shumë e dashur, shumë e mirë, dhe prej saj kam pasur fatim dhe rohë me pësu shumë gjana. Natyrisht të ndaj dhe plët mikesha tjera, e kam Flora Qitakun, Flora Brovinën, cilën ka qenë një kod gjatë aktive në jetën publike, por edhe Flora Dumoshin e plët të tjera cilat angazhohen për gjithë ditë në politikë. Janë gratë profileve të ndryshme prej fushës artit, prej grave cilat i kemi pasë aktive në për komuna tona që jënë të shumëta, e dherit e kë disa gratë cilat tjeshtë në një moment e ke gjithë një frimzim të to dhe për mu kanë shumë rëndësi këto rëthanat, storjet, në gjarjet që i lidhin për pjekjet e tyre që gjdo dit tishe gratë cilat filloj nga e para dishka rukëtimin e tyre, sot janë mësët sukseshme. Nëse fillon me i numru, për shumë vite, viteve të fundit veçanërisht, fuqia e atyre grave që angazhohen shumë edhe që sot jenë shëndru në emra të zhvillimit të Kosovës, në heroina të zhvillimit të post-pavarësisë të Kosovës, për një me jenë vleron frimzuse me ndëgju edhe ta mbushin zemrën me plët gëzim. Shto këtu vajzat e reja që sot edhe kanë mundësi ma shumë, edhe kanë më të lejtë angazhimin, sepse me gjithat Kosova e 2024-tës që jemi shumë afër, vazhdojnë të jetë ma e lejtë se sa Kosova e 99-tës, Kosova e 2003-tës, në rrugtimin e Kosovës ka ndodhë shumë zhvillime dhe naturisht edhe për ato vajza që sot
duan të jenë inxhiniere, mjeke, politikane, doktoresha, ka më shumë mundësi dhe kjo për një me më gëzon. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, në pak më duan dalje edhe pak tek shoqëria, edhe krahas atyre emrave që i përmende, të cilat janë edhe zonja të njohura për publikun, pra se cila me angazhimin e vet, a është dëshpruar ndonjëherë Blerta prej prej shoqërisë, prej ndonjë situate për gjatë gjithë këtyre viteve, jo domosdoshmërisht për ndoshta personazhe të njohura, por mund të ketë patur edhe miq tjerë. Po, kjo mundet me qenë, Blerona, edhe unë mund ta kem dëshpruar dikën, mund jo me dashje, mbase në këtë jetën e shpejt, e dinamike, cilën po jetojmë sot. Nga njëherë prej përpjekjes me pas sa ma shumë kohë për mjë përkushtu njerëzve, e harrojmë dikë që nuk duhet me harru, e harrojmë një datë që nuk duhet me u harru, nuk e shënojmë një moment që për dikë shumë i rëndësishëm, edhe kjo më ka ndodhë dhe mu, basi ju ka ndodhë dhe me miq vetmi ndo njëherë pa dashje me mboa dhe mu, me unë, mos me mftu dikon ka njëherë, jo përshka këtë, pse nuk ka ndasht të jem eftune, po përshka këse po jetojmë një kohë bukur të dinamike me zhvillimet shumëta. Dhe ka njëherë, e ke po e ke gjithmon një mikë që e logaritë që duhet jetë aty dhe mua ato e haron. Diko që e ki më të përgdhelur e më të mirë qenë dhe me ndonë që në base nuk hidhnohet, nuk ta ka, nuk imbetet hatri nëse haron. E kjo besoj në ndohë se cilit, unë jam njeri lëndohëm dojherë. Sigurisht. Po, i kaloj me lehtësi, sepse mundohem gjithmonë me gjithë një arsye, a më ka ndodhë mundo njëherë që ta haroj, ose ta lëndoj dikë pa tjetër, që se cilit prej nesh, do njëherë nga ka ndodhë me thani fjallë, që ta jo shumë të matën, me lëndu dikë ndo shta pak ma shumë. Cilin virtyt e konsideron që e ke më të egzageruare, po ta ullëshim pakat balancin e soj, do të ishte Blerta, do më thëmë, nuk do të kishtë ndo një penges në raport me shëshirë, mund të këtë qenë në i rast që të e ke përjetu, mund të jetë dikush temperamente dhe mund të të një fjallë dhe njëherë të fundit të në të parën e anasirtas. Unë jam pak me gjallë si natyrë, kështu për gjitha ta që më njohen, edhe mundohem shumë me investu në njerë, sepse gjithë këto vitet angazhimit tim edhe në media dhe në fakultetin e arteve dhe në politikë për 13 vite. 14 tash, jam rëthu prej njerëzve dhe këtë energjin jam mundu gjithmonë me dhanë me njerëz, mund frimzojnë shumë dhe i qmoj shumë njerëz që për një me angazhohen gjithë dit, ja u du vullnetin dhe edhe mund frimzojnë rëfimet e mira Blerone dhe mund gjithë dit frimzohen prej diçka që une dëgjoj edhe thjesht munduam që edhe une me pa gjanat pozitivisht, natyresht ka momente që rëmbehen, kam ditë cilat nuk janë ditë të mija matë mirat, mundohë me uzgju dhe me ju rejkë punëve cilat në presin e para me fmit. Po ka disa ditë që vetë jënë matë zymëta, ka disa ditë që jetë përkujtohet, një moment i një përvjetori, një moment i një humbjet, një miko, një moment i një smundje që i kemi shumë të shpeshta, edhe këto në lëndojnë. Prapë se po e them njeri u do të gjejmë frimzim të këta me që t'i kaloj pikrisht me me që edhe këto momentet sfiduse, base një notjo e mire fmive, për mu mund tjetë ka njëherë, ajo pikpytja ime, apo kontriboj sa duhet, apo boj sa duhet si non, që mi undihmu ma shumë e qenë edhe matë mirë, nga njëherë, unë e di që sot plët nona cilat nga dëgjojnë, e gjenë këtë gjykimin matë madhë që ne e bojmë për vetën tonë, dhe une e ndjej thellë që se cila gru që ka një karierë, kudo, një punë, gjysmën e shpirtit e ka gjithmonë tek ai gjykimi që ja bën vetës nëse çka po bëjon sot, a do ta prodhoj më të mirën për karrierën e fëmijëve, për suksesin e tyre. Dhe këto e ndjen se cila nën që sot rrit fëmijë me përkushtim e mundohet që të angazhohet edhe në punë për me siguru një mirëqenje më të mirë me ta, por shpirti nuk është rahat asnjëherë. Gjithmonë e keni trazim sepse është vështirë me gjetë mesin e artë, me qenë 100% me familjen, me qenë 100% me punën, dhe kjo nuk mërihet dhëtë. Gjithmonë kemi momente Blerone që ka njëherë 1% e zbresim në angazhimin tonë në punë, ose ka momente ku nuk jemi në shtëpi,
e zbresim edhe atë angazhimin ton në obligimet që në atakojnë për me mridi kur me bo abalance, sepse jeta është e tilë. Te duhet pa tjetër. Do t'las pak për aktrimin që më pa diskutim, nuk mund se si të ndodhë të ndryshe, apo nëse të pyese, ma do të studioje prapë aktrimin, përgjigjën e kemi për derisa ti vazhdon të japësh kontribut në Akademinë e Arteve në digën aktrimit. Por, kam bendo një peng, ose edhe sot, pësoj nuk duhet jetë vonë, po të marte blirë të ndo një ftesë, për qenë pjesë edhe një firme. Ka marrë një ftesë, tash tje një, Arvena Vollonin, Benin, para një jave, më tha, a ka mundësi me më thonë, me më gëzu një herë që po e pushon aktivitetin politike dhe po këthesh aty ku ti i takon ati vendi. Edhe pata një ftesë për mu angazhu më një projekt të një miku të Benit, ku Benin kështë të rekomandu. Edhe nuk është që nuk mjoshi, Veron, nuk është që nuk u rëmbeva, nuk u nxita, sepse kemi ka një herë nga një moment që thjeshtë ke nevoj me pa vetën edhe në atë fushë për cilën ti ke dhanë vite në angazhimi në profesionin që e kam zjedhë vetë. Por poja nuk... Por poja ishte... Nuk është dende, a? Të shohim, të shopë se për qëfar projekti bëhet fjallë, a mri me qenë me kohën, a mri me dhani 100% shintim. Angazhimet jetën politike nuk janë të leta. Kjo fusha e të fjenit opozitare, natyrisht kërkom përkushtim edhe ma shumë, për faktin se kur je në qeveri, e ke edhe një pjesë që janë kabineti qeveritar dhe një pun ndahet... Falni. Bashkarisht, po. Ndahet punën bashkarisht, një pjesë i kryen qeveria, punën tjetër i kryen parlamenti. Në rrethanat aktuale, na e kemi vetëm kuvendin dhe komunat e Kosovës, kështu që një bare përgjegjësisë na vjen me qenë bukur aktiv në jetën tonë publike, politike, në takimet tona me njerës, në ligjet që miratohen çdo ditë. Pra kjo mund tjetë edhe një nga arsyet, kjo mund tjetë një nga prej arsyeve që veç po e kam probleme e pa, a kam e gjithë kohë me qenë 100% aty, basi kam haru edhe, si kam e u duk skena, se nuk është për kohë gjatë... Qëfar nuk do të luaj, qëfar role, ose qëfar tematike të të filmit nuk të të bënd të pjesë blirëta? Po nuk e është që kam zjedhur asë njëherë, aktori rëndom janë nuk është të vështirë me thonë që këta e lujë ose këta se lujë, sepse kur zjedhim e qenë aktor, ne i përsaktojmë disa limitet tonat, se ku duhet jemi. Kinematografia të na ka evolu këtë në viteve të fundit, jarë zakon e shumë, ka shumë projekte të rejat mira, ka të ri, që kanë trajtu edhe temat cilat, jo vetëm temat e zakonshpo, për dhe temat që janë më tabu në shëqërin tonë. Ka regjisor të guzim shumë,